Shikues ndëruar televizor shqiptar të Amerikës, jemi mbas meshës që u zhvillua në kishën Shëmpalit, është kisha më e madhe shqiptare në tërbotën e migracion dhe këtë meshë drejtoi Dom Fred Kalaj, i cili është jo vetëm një lider fetar, por është edhe një lider në komunitet dhe mendoj që t'i marrim sot një mesazh lidhur me COVID-19, jo vetëm për besimtarët e kishën Shëmpalit, por për mbas shqiptarët kudo që jetojnë. Dom Fredi, kamera është për juve. I herë faleminderit edhe i herë ganimi gjithë zemër, me taman të falenderoj edhe ju, edhe pa tjetër edhe Gjozef dhe të Vuka, edhe që e ka sponsorizu këtë mundësi për me folën e përmjet e televizorit të uj, me këtë antarë të kishë edhe me komunitetin shqiptarë të në Michigan, me shenë shajte. E kena përmena edhe herë tjera, me të vërtet në ato pa, ato marë pjesë në me shenë shajte në përmjet televizorit, po dhash Zoti, hirit e tija, forca ti, mshira ti, dashnia ti, me në batë mujtën që mu grumullu bashkën kish edhe jerë edhe me festu të aman. Sepse to pa meshën shajte në primit televizorit a një akti mirë, por ashtë të aman si me kanë me puth djali në primit fotografisë. Kjo se ke ideal që edhe në për të puth fotografinë, ashtë tak dashninjet, afrimitetit, por dhash Zoti në atakohë në adin me djalin edhe për qafojmë të aman ashtu si duhet. Edhe fëtyrë për fëtyrë, e dorë për dorë, por kja është e lutja jemi që këna mu basë shpetit zbashkët me marë korpin e gjakun e Krishtit në person, në vetën e parë dytë, e mënyrë që hirit e kësaj meshe tjenë plëtsisht, jo vetëm në primit fjallës, për dhe Eukaristisë shajte në zemrat tonë. Janë takohë në atë fështirat janë shumë gjana, e në kena trupin, edhe shpirtin, Krishti thot, ne pi Cezarit qaj të konë Cezarit, ne pi Zotit qaj të konë Zotit. Ne pja bocë, ne pja kësa jetë qaj të konë kësa jetë, ne pja dhe jetë shpirt në orë e Zotit qaj të konë Zotit. Kja është e tana, pra ne du të mi marë parasysh, du të mi respektu e mi majtë ata regullat që në napin doktorat. Ne të libri i urtis thot që këshidhat e doktorit vinë prej Zotit, sepse aja është ditoninje, he? Aja ditonia që vjen prej Zotit, njërzit shkencatar, ta që penetrojnë thellë misterin e krijimit, nuk mund është me thanë, janë mistik një anë një mënyrë një tjetër. Kërë janë përmendimin tem, është janë mistik, aji që ka ba transistorin, aji që ka ba këta janë njërë që kanë një afrimit e tjetër, matematicien të mlej, shkencatar të mlej. Pra ne në duhet me pas besim, duhet me pas taman besim, sepse ato janë direkt në shërbimin e trupit, janë direkt shërbimin e trupit. E di se të shfaliminerë Zotit janë gjithfar komunikime që i bajnë në përmjet Facebookut, në përmjet televizorit, në përmjet Instagrameve, me rralë. Kena një doktora, edhe doktora shqiptarë që kanë kontribu, e që jetojnë këtu, që kanë kontribu për me na këshilu, edhe për me na që me mujtë mi majtë sa ma mirë ta regullë, për me rujtë vedin, e ty rujtë vedin, ty rujtë tjertë. Kja shumë rëndësishme, me rujtë vedin, po me rujtë tjertë, edhe në me rujtë tjertë, sepse ne në ishtu tanë zbashkët, ta kalojmë këtë keqe, edhe atë herën, edhe ta gëzojmë edhe atë jetën nërmale, si ka kanë gjithmonë, ty i punu, ty i adhuru Zotin e në kishë, edhe ty i gëzu një tjetin me prezencën tonë. Por, ta që edhe i herën, a shumë rëndësishme mi matë regullë, ti lutëm mas në shqiptarë tjena i fije, kështu në avion marrë, kena do tradita, e kam e lunat tendencën, kur ta koj diken mi Allah ndorin, si dikur me hagadin, një njëri që është i afrëm, duhet me pas kujdes. Atë distancen duhet me rujtë fort, edhe lamin e durve për menë edhe parë, me la durët, me pas kujdes, këpucët, mi hekë, mi la një vend, me pas pantofla në përshpi, e me rralli di një ma mirë se onë, tanë kushte profilaktike, që në një mojnë për mësë me mujtë, për me marë këtë virus të keqë. Ate anë e shifë një dhe prokupimin që a ba prej shtetit, presidenti Trump, ditë e natë, Vajs Presidenti, Pence, edhe në të i fjetë 4 orë, 24 orë, 20 orë në punë, dhe shtu u marrë me këta gjana, vetëm njërë që i mi e kalu sa ma shpet, e mu këthu edhe i herë të jeta e përdiqme. Në thojme në Shqiptarë, thojmë pik, bëhat lumë, ja? Dhe thanë me kuaj pik, pra në e në pikat këtë botë, në kjofë se gjithë se cili prendesh, i marrë regullat nërë mërkullushme, ashtu si duhet, adhe kena me heke, me e kalu këtë keqe, shumë ma shpet. Edhe i herën, e di se janë momente që kërën strese, ma besoni këtë mundet dikush me shkua dhe ma keq, me pas problemet tjera dhe psikologjike, prej jo prej frigët, jo prej
mundësisë që nuk takohesh me njerëzit që donë me rradhëç, gjithmonë fenë te Zoti, ka me kalu, ka me kalu. Tamam si tha presidenti, kja nuk ka një betejë, kja një luftë, lufta është e fitume. Pse është e fitume? Se jena me Zotin, e jena me njëni tjetrin. Ku jena me Zotin, me një tjetrin, gjithçka ka me kalu. Gjithçka ka me kalu. Ju rujt Zoti, ju bekoft, ju falenderoj tanë për vëmendjen, për sakrificat, edhe për tana efforts, tana ata mundësit që jeni ty i majtë për me e kalu këtë keqë sa më shpejt. Zoti ju bekoft, ju rujt ju e tanëve, zotnisë Detvukaj edhe zotnisë Vila i falenderoj me gjithë zemër që na napin këtë mundësi me komuniku me ju. God bless you, kalosh i ditë me paqë, me bekim. Shikues nderuar, e falenderoj Don Fredin edhe emrin tuaj, jo vetëm të besimtarve të cilve i shoben edhe në këto momente të vështira, por e falenderoj edhe për këshillat që sjell për mbar komunitetin shqiptar kudo si një lider që është në komunitet. Dhe e falenderoj që të jetë gjithmonë një person i dashur, i afërt, ashtu sikurse është me komunitetin e veçanërisht në kohë të vështirë. Po ju rikujtoj se meshën e ardhshme ju mund ta shikoni në orën 12:30 ditën e diel që vjen. Deri në orën 1:30, pa ditë të diel do ta shikoni nga ora 8 deri në orën 9 të darkës dhe njëkohësisht në Shqip TV dhe në TV Alba, në kanalin 15 në Shqip TV dhe në kanalin 216 në TV Alba, ju mund ta shikoni atë 2-3 herë në ditët në këto kanale. Gjithashtu, shikues të nderuar mund ta shikoni edhe në online në altvusa.com. E falenderoj edhe një herë Don Fredin. Don Fredin, shumë faleminderit. Është një vlerë e madhe edhe për juve që në këtë kohë të vështirë ju sakrifikoni dhe doni të jeni pranë si çdo javë, si çdo ditë, pranë nevojave të komunitetit. Pasi besimtarve ju keni qëndruar çdo ditë, ne kemi ndjekur ato meshat si bëni. Dhe kur ndonjëherë tjetër më shumë se sa sot njerëzit kanë nevojë për fjalën dhe ndihmën e Zotit. Falenderoj. Truj Zoti. Ju bashkim shikues nderuar nga kisha e Shumpalit, nga kjo kishë, që është edhe një qendër adetare kombëtare shqiptare me shumë vlera në emigracion. Faleminderit.